Të nderuar shikues, përshëndetje. Jeni me edicionin e lajmeve të orës 12 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Emisari i Bashkimit Evropian Miroslav Lajçak është takuar me zëvendës kryeministrin Besnik Bislimi në Bruksel, një ditë para takimit të dialogut në nivelin e kryenegociatorëve. Në një postim në rrjetin social Twitter, Lajçak thanë se gjithçka që do të bisedohet është mbi normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë. Ndërsa ka shtuar se gjithçka në bisedimet mbi normalizimin e marrëdhënieve mes Kosovës dhe Serbisë është politike, asgjë nuk është teknike. Presidenti Vjosa Osmani ka thënë se askush nuk duhet të quaj ish presidentin Hashim Thaçi zagar të Amerikanëve, pavarësisht dallimeve politike që kanë pasur. Këtë deklaratë Osmani e ka dhënë në një intervistë për prestigjiozën Gjermane Der Spiegel. Kjo gazetë ka pyetur presidentin nëse ka ardhur koha që Kosova të emancipohet nga SBA, në një kohë kur presidenti Thaçi shpeshherë i shpotitur si zagar në prerëzë Amerikanëve gjendet në Burg në Hagë. E para e vendit është përgjigjur duke thënë se askush nuk do duhet të etiketon të Thaçin në këtë mënyrë, pasi i ka qënë kryeministër dhe president në kohëra historike, teksa ka shtuar se raportet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk varen nga personeli politik. Osmani ka bërë apel presidentit serb që kriminalët të nxirren para gjyqit, ndërsa ka kritikuar BE-n për zvaritjen e heqjes së vizave për qytetarët e Kosovës, duke nënvizuar se identiteti kosovarëve është evropian. Kryeministri Albin Kurti ka deklaruar se Kosova duhet të ketë një strategji të energjisë të koordinuar mirë me gjithë aktorët vendor dhe ndërkombëtar dhe që rezulton me rritjen e standardeve të jetesës për të gjithë qytetarët e Kosovës. Në hapin e punëtorisë tranzicioni drejt energjetik në Kosovë, ministri i ekonomisë Artane Rizvanoli tha se një tranzicioni drejt dhe i mbështetur nga të gjithë aktorët është çelësi për ta bërë atë të përballueshëm për qeverinë, qytetarët dhe vetë ekonominë. Qytetet si vend jemi në vitin kur pritet të merren vendime të rëndësishme në sektorin e energjisë, vendime të cilat do ta definojnë këtë sektor jo vetëm për 10 vjeçaren e ardhshëm, por vendime edhe për më tej se aq. Kosova është në fazën e rishikimit të strategjisë së energjisë, hartimit të planit për energji dhe klim, si dhe rishikimit të legjislacionit në fushën e energjisë. Të gjitha këto nisma do të definojnë synimet tona për dekadat e ardhshme. Investimet në këtë sektor jo vetëm që kërkojnë fonde e kohë, por duhet të jenë shumë mirë të planifikuara. Dhe një tranzicion i drejtë dhe i mbështetur nga të gjitha aktorët është çelësi për ta bërë tranzicionin të përballueshëm për qeverinë, qytetarët dhe vetë ekonominë e Kosovës. 6 akuzuarit për përfshirje në vrasjen e politikanit serb Oliver Ivanović janë deklaruar të pafajshëm në seancën e parë të shqyrtimit kryesor që po mbahet në gjykatën themelore në Prishtinë. Marko Rošić, Nedeljko Spasojević, Dragiša Marković, Žarko Jovanović, Silvana Arsović dhe Rade Basara kanë mohuar akuzat për lidhjen me vrasjen, ndërsa 2 prej tyre kanë pranuar fajsin për armbajtje pa leje. Akt akuza ndaj tyre u ngrit në fund të vitit 2019, ndërsa seanca fillestare që mbajtur në shkurt të vitit 2020. Ivanović ishte vrarë me datën 16 janar të vitit 2018 në qytetin e Mitrovicës. Kancelarja Gjermane Angela Merkel ka takuar për herë të fundit kryeministrat e Ballkanit Perëndimor. Ndër të tjera, në fjalimin e saj, Merkel ka thënë se ka shumë punë në Ballkanin Perëndimor, duke theksuar dhe problemet mes Kosovës dhe Serbisë, por edhe ato të Bullgarisë me Maqedoninë e Veriut. Gjermana Angela Merkel në një konferencë për media në Berlin me temën mbi samitin e procesit të Berlinit në Ballkanin Perëndimor 2021, ka folur për procesin antarësimit të vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe punën që ato po bëjnë në këtë drejtim. Kancelarja Merkel ka përmendur problemet Kosovë-Serbi dhe Maqedoni Veriore-Bullgari. E dim që ekzistojnë një sër problemesh ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Kemi edhe një varg bisedimesh mes Bullgarisë dhe Maqedonisë Veriore dhe na nevojitet shumë angazhim dhe durim. Është interesi i Bashkisë Evropiane që bashkëpunimi me vendet e Ballkanit Perëndimor të jetë i mundshëm dhe natyrisht ka shumë për të bërë për antarësimin. Ajo ka përmendur edhe ndihmën që BE-ja ka dhënë gjatë pandemisë për vendet e Ballkanit Perëndimor, bashkëpunimin për një treg të përbashkët rajonal, duke paralajmëruar se do të punohet që njohja e diplomave të ndodhë sa më shpejt.
Merkel gjithashtu tha se Gjermania do të dhuroj 3 milion doza të vaksinave anti-Covid për vendet e Ballkanit Perëndimor. Kryeministri Albin Kurti në këtë takim ka theksuar se si kryeminister I vendit, qytetarët e të cilit po mbahen të izoluar, duke mos I lejuar liberalizimin e vizave, e kupton frustrimin e Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut për mungesën e progresit në hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian. Por, megjithatë, ai tha se duhet angazhim I fuqishëm në agjendën e integrimit të BE-s, të demokratizimit dhe zhvillimit ekonomik për qytetarët tanë. Ai gjithashtu ka theksuar se Kosova është plotësisht e përkushtuar për bashkëpunim rajonal dhe më shumë integrim ekonomik, bazuar në njohjen e realitetit dhe të vërtetës, të drejtave të ekuilibruara të pakicave në të gjithë rajonin, përballjes me të kaluarën drejt pajtimit me qytetarët si përfituesit përfundimtar të dialogut. Për herë të parë në Kosovë është shqiptuar dënimi për krime lufte dhe dhunim seksual kundër grave shqiptare nga pjesarët e forcave policore serbe gjatë vitit 99. I akuzuari Zoran Vukotić, pjesari policisë serbe, u dënua me 10 vjet burgim. E I menjëhershëm ishte reagimi I liderëve institucional dhe politik të vendit. Ata vlerësojnë se drejtësia është e domosdoshme edhe pse dënimi është I vonuar. Krerët më të lartë shtetëror e drejtues të partive politike kanë reaguar pas dënimit me burg të kriminelit serb Zoran Vukotić për dhunë seksuale. Presidentja Vjosa Osmani dënimin e Vukotić e ka quajtur përparim të rëndësishëm përderisa në rrjetin social Twitter ka shkruar se drejtësia e vonuar është drejtësi e mohuar. Osmani ka shkruar se ne kemi nevojë për përgjegjësi dhe drejtësi për mijëra gra të tjera të dhunuara gjatë luftës. Edhe kryeministri Albin Kurti e ka quajtur këtë dënim si të vonuar. Ai ka shkruar se drejtësia është e domosdoshme edhe në momente si ky kur vjen shumë vonë. Kurti ka kërkuar drejtësi për viktimat e dhunës seksuale, por edhe për krajën tonë shoqërore për të luftuar stigmën që I përcjell. Kryetari I Partisë Demokratike të Kosovës Memili Krasniqi ka shkruar se Vukotić nuk është I vetmi, është thjesht I pari. Krasniqi ka kërkuar angazhim që viktimat e dhunës seksuale gjatë luftës të gjejnë integrim të plot në mesin tonë, derisa ka ftuar organet e drejtësisë që të mos ndalen, derisa të jap përgjegjësi edhe kriminali I fundit. Kryetari I Lidhjes Demokratike të Kosovës, Lumir Abdigjiku, në reagimin e tij thotë se krimet e luftës as nuk vjetërsohen e as nuk harrohen. Njëjtë si Osmani e Kurti, edhe ky e cilëson dënimin e Vukotić të vonuar. Zoran Vukotić është I dënuari I parë në Kosovë për dhunim seksual të një gruaje shqiptare. Ai u dënua me 10 vjet burg. 20 këshilltarët politik të emëruar nga kryeministri Albin Kurti gjatë ditës së hënë, po I konsideron të mjaftueshëm për të qenë produktiv profesori universitar Dritro Arifi. Ai konsideron se roli I pozicionit që kanë këshilltarët politik është jetik në zhvillimin e politikave të qeverisë. 20 I duhet një kryeminist të vendit, I cili nëse ka një energji, një dinamik, një plan veprimit shumë konstruktiv dhe shumë të sakt, atëherë me 20 mendoj që është një numër I mjaftueshëm për të qenë produktiv dhe cilësor në politikë bërje, sepse roli I këshilltarit është jashtëzakonisht jetik, edhe pse te ne ndoshta në disa raste po themi kushtimisht është bastardu, për shkak se kanë marrë shumë të ri apo militanta partijak, që është një gabim jashtëzakonisht I madh, e sidomos niveli ministor dhe po flasim për kryeministin, pra kryeministi duhet të ketë kujdes në emrat që I përzgjedh që mos militant, apo mos të flasin në Twitter diplomaci, apo Facebook diplomaci, që këshilltarë të japin opinione. Kjo është, po mendimin tim, shumë e gabueshme, opinione jep vetëm kryeministri, apo zëdhënës I qeverisë që është I autorizuar. Këshilltari këtë bëj vetëm me politikë bërje dhe me strategji. Mungesa e disa shërbimeve shëndetësore në spitalet e vendit po vazhdon të jetë sfiduese. Për këtë arsye, 589 pacientë kanë aplikuar në 6 muajt e parë të këtij viti për t'u trajtuar jashtë vendit për sëmundje të ndryshme të cilat nuk trajtohen në institucionet e Kosovës. Për këtë janë ndarë 6 milion euro, derisa në listë të pritjes janë edhe 60 fëmijë. Nuk po shaka njerë por zëna. Samire Hoxha është njëra nga qindra paciente që po presin të dalin për trajtim mjekësor jashtë vendit. Ajo duhet të bëj transplant të syrit ose rrezikon të humbas shikimin. Po më dham syrin e bëll natën, edhe mjeko qa. Bikqyrësja e Samires, Feride Vrapse, apeloj të vullnetmirët që të ndihmojnë në mbledhjen e mjeteve që mungojnë për të dërguar jashtë shtetit. Samirja vunë për një smuje CA, transplant syrin e dhëtë, njënën e ka operue, që 6 muje ka operu, po tjetërin në ka këto shërem,
do t'ja shtetit. Si pas të dhënave të fondit për sigurime shëndetësore, nga janari deri në qershor, për shërim jashtë vendit kanë aplikuar 589 pacient, prej tyre 191 janë në moshën 18 vjet, derisa 398 të tjerë janë të moshave madhore. Edhe këtë fillim vit, kërkesat më të mëdha për trajtim jashtë institucioneve shëndetësore publike janë nga klinika e ortopedis, pediatris, oftalmologjis, hematologjis, neurokirurgjis, urologjis e të tjera. Sa I përket sëmundjeve që kërkojnë dim financiare për shërim jashtë vendit, më të shpeshta janë sëmundjet malinje si leukemia, sëmundjet e kardiokirurgjis e të tjera. Për këto kërkesa, në kuadrë të programit për trajtim mjekësor jashtë institucioneve shëndetësore publike janë darë 6 milion euro. Në mesin e pacientëve që janë në listën e pritjes për të trajtuar jashtë vendit gjenden edhe 60 fëmijë me sëmundje të ndryshme. Si pas të dhënave të FSSH-s, në periudhën e njëjtë të vitit të kaluar për trajtim jashtë Kosovës kanë aplikuar 418 pacientë. Ndërkohë klinika e pediatris I ka referuar Ministrisë së Shëndetësisë 10 raste për trajtim jashtë vendit në periudhën e parë të vitit. Numri I rasteve që janë referuar për trajtim jashtë vendit për 6 mujorin e parë të vitit 2021 është diku 92 raste, kurse në listën e pritjes momentalisht nuk ekziston asnjë rast. Në pamundësi për të trajtuar në Kosovë, çdo vit qindra pacient aplikojnë për trajtim jashtë vendit, e të cilat nga njëherë përfundojnë edhe me vdekje. Me qëllim të parandalimit të aksidenteve të cilat po përfundojnë edhe me fatalitet, Policia Kosovës ka ndërmarrë preventiva të tjera. Në përmjet dronit, po për cilën shoferët të cilat bëjnë në kundërvajtje në trafik, të cilat më pas po gjobitën nga policia. Kjo metodë është duke u përdorur që nga muaj I maj I këti viti, për ti parandaluar aksidentet e shumëta që përshkaktohen kove të fundit në vendin tonë. Me këtë dron, policia Kosovës e vëzhgën terrenin në magistralin Prishtin-Padujev, për mes pamjeve nga lartësia, nga sësit e veturave të cilët nuk respektojnë kufizimin e shpejtësis, ndalohen nga policia. Me çdo ditë jam komunikacion, edhe unë isha shumë gabime, për mendimin tam kjo shumë mirë. Inshallah vazhdo në gjithë. Jo, ta ndyre bardë, që rritin e majtë. Hotel Papa. Ndërsa në krye qytet, në kuadrë të aktiviteteve ku bëhet patrullimi me vetura civile, është edhe kjo policit civil, I cili ka bërë detyrë ti përcjell ngasësit e veturave, ata që përdorin gjatë ngasjes telefonin mobil. Pe kuptoj që nuk është domane leju në s'ki drejt me mbaj telefonin, me po njëmë si punoj si kontraktori I telefonis mobil edhe më vynë me bëhet drive test, domane drive test, vetë fjalla po të regojnë që dhe gjatë vëzitjes me bo testime. Mirë po prapë se prapër dhe I sa është ndalune me lirë. Për përdorimin e telefoni gjatë vëzitjes, drejtori policisë trafikut rrugor jeton Regjepi, të regojnë një metod për të mos u shqiptuar gjoba ngasësve. Bazuar në ligjin për regullat trafikut rrugor, do të është ndaluar përdorimi I telefonit gjatë drejtimit mjetit, lejohet të komunikimin në qovë se të shoferi nuk do të telefonin nuk e ka me duar, mirë për mes pajiseve tjera tekniko-teknologjike, dhe që I referume I kësaj periude do të janarë qërëshor të vitit, do të janë shënur dikun në rrëth 216.000 gjoba, që kemi do të një rritjen krasim me periude njëjtë e vitit 2020 për dikun 26%. Përveç këtyre aktiviteteve, policia Kosovës shqiptan gjoba edhe për ata vozetës, që nuk ndaloj në semaforin e kushë. Deri më tani në vendin tonë, mbi 29.000 qytetarë kanë marrë dozën e dytë të vaksinës kundër COVID-19. Ndërsa prej fillimit të vaksinimit, në të gjitha qytetet e Kosovës janë dhënë mbi 200.000 doza të vaksinës. Ndërsa gjatë 24 orëve të fundit janë dhënë 569 doza të vaksinës kundër virusit SARS-CoV-2. Të nëruar shikues, ishte kjo të ora për këtë edicion të lajmeve. Sigurisht për këtë dhe informacionet më të reja, du të takohemi në edicionin e radhës. Mirupafshim.